Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, ose zonja Agungja, mirëmëngjesi, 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 zëtrin dhe zonja të nderuara. Mirë se erdhët në rubrikën Diaspora Therret. A ma dhe mu pak vishë të shoshë yeah. Përren? Ti dush me marë një copë dhe, një dhe dush me marë, apo të kujtohet që në lojqe. Po, që shtu në kujtohet. Po, që të ti të fanshme të cilat i ka posë. Që mërë, hajtë provu. Dhe që shtu të provojmë. Hajtë. Bolë mirë më rëna. Asta, bolë, moje. Dhe, ja, ja, shota, a, shota, mërën, shota, u kom pak më e shkurt. Në me zashtë për të gjanori. Mirë, për shëndetje edhe nga onë për të gjithë. Shikuesit që po na shikojnë këto momente, e dini që çdo të premte nga ora 10 e nisim kështu këtë pjesë me diasporën, edhe sot kemi përgatitur një temë, po më e rëndësishme është se shqipja po na sjell edhe diçka. Bravo, bre, bravo, bre, shqipe. Ah, tash kush po ulet këtu? Jo, ulet e gunjën, ha? Okej. Okej. Faleminderit. Samira. E na bo gati edhe na për festën e Halloween-it, në anën tjetër edhe Nita është veç të bo gati me të ftuarat e saj. E kemi një make-up artiste si dhe një model e cila do të shndrohet në një person tjetër. Nuk e di se çfar kanë përgatitur ose çfarë ide kanë, mirë po pas pak do t'i kuptojmë, ndërkohë këto që veç janë duke e nisur punën e tyne në mënyrë që përfundu gjithë grimen, make-upin edhe me pasë që shpo duket. Nuk e kam diçka një komunikim shumë të mirë me regjimin. Ka lirë, s'ki nevoj me pasë me komunikim, se cili person e cili... Po, herën e fundu i kur henëm, na henëm pa kufje në ditën e hane. Sot kemi me full, ose kemi me diskutu se kënë e keni personin më të famshëm, ofër, shtëpis ku jetoni, ose vendbanimit ku jetoni. Mund tjetë ajë sportist, mund tjetë artist, mund tjetë... Person që na nuk e njohim, po na që nuk e njohim, po që ka ndikim shumë të madh në rrethin ku jetoni, po ashtu, ndoshta edhe mund tjetë personi cili ka lindë aty, jetën ndoshta aty ose diku tjetër, mirë po që ka ndikim ose që është i famshëm që ka dolë prej vendit ku jetoni ju. Ndërsa, mësë harëni që personi pori cili nuk ka telefonu ma ere të fiton edhe pakën e 1000 TV, që do tëtë më shumë se 2-3000 kanale, 300 për tyre shqiptare, 50 sportive, kini më knaqë. Veç neve që na keni balë, le po mi pas gjitha kanalet matë mira vendore dhe ndërkomtare në shtëpituaja dhe mundeni me përdorë këtë platformë në tri pajisit ndryshme në shtëpe, që uftaj laptop, iPad, telefon, kompjuter... Qa dush, bre? Meta... Meta... A kemi dikon? E kemi mullot, hajde ullot dhe të pak shto. Mull shto? Provoj mull pak shto. A kemi dikënd? Në lidhje telefonike të shohim... Kone ka personi ma të fanshëm. Jo, që shumë dollë edhe për parë. Moj shpinë, apo që ashtë të te e modhe. Alo! Alo! Përshëndetje! Përshëndetje! Mirëmëngjesi! Mirëmëngjesi! S'po të njohim, pa në alë shuka mere, nuk të përshëndesim. Po, a? Ja, ja, me kamere, ideal me kamere, me t'apo ftyrën, me t'po ty, kush je, tek je. Me dita po fiton, me t'po ata këtu. Edhe ata atje. Familjartë edhe ata atje me t'po. Hajde ka dojnë. Hajde, kamera. Edhe pas ke fëmija të. Po, po, kemi një mbesh e kemi, një mbesh. Hajde, pëdin temën. Po, pëdi temën. Edhe përshëndetje, po të përshëndetje me kamerë kështu. Po... Temën për dini, do me thonë, kush është ai personi famshëm, në cilin vend jetoni për momentin, edhe kush është ai personi që ka ndikim në rrethin ku jetoni, ose që ka lindë aty e tash është shumë famoz. Apo nuk është veç shqiptar, mund të jetë dhe... Po nuk ka nevoj me qenë shqiptar, do me thonë... Kush dhe qoftë ai? Shqiptarë, shqiptarë, mas pari për ju përshëndes Quna Musave Api... Jem prej Lipionit e jetojmë për momentin në Belgjikë. Po.
Si personin më të famshëm që kemi këtu, do me thonë, në qytetin tonë, është portieri i kombëtarës të Kosovës. Samir Ujkonin e kemi ofër këtu, do me thonë, qëtë qytet ku jemi, nuk e kemi larkë, banojmë bashkë. Shumë i... Ofër, a? A ka komunikim kështu, a ka i komunikim me juve, kur të atakoni rrugës me full, me të... A përshëndetën e... Për momentin është, në Itali është tash është ka lun, po kur vjenë këtu gjdoher të bumi, doli me ri me të, se do me thonë, nuk e ka atë, që shme thonë, me një madhësin, si jom përfaqësus i kombëtarës Kosovës, si jom, do me thonë, është lirisht një i thjeshtë që kur na gjithë këtu. Okej, faleminderit shumë, po vje mirë që u lajmërove, edhe që bisedum, a kimi bëtë falja dikujna? Po, i përshëndes mas pari stafin e juvë, faleminderit, kretë personën, po së qërët të miljarë që jetojnë në Kosovë. Faleminderit shumë për këto fjallë të mira, e të përshëndesim na shumë, të urojmë në ditë mirë, Pushë, po më do këtje e pas këtë shumë lërësët. Knaqëm, shioja. Sot po, se zakonishtu në punoj për vikendet, shtunë në dilën punoj, dit vjetë të honën e kom pushim kështu gjithqysh, martën e të mërkurën e tëjtën pra punoj. Po, zotri, mësë harroni që kur ta ndalë një telefonin, këtu ku keni telefonuar, na shkruaj disa për informacioneve bazike, si që është emri, mbiemri, adresa juaj, numri telefonet, email adresin në mënyrë që t'ju kontaktojnë nga nimi të vë, sepse ju një telefonues si parë dhe i një bërë tash më fituës i kësaj pako. Mësë harron. Po, vetëm edhe një. Une kom këtu në Belgjike, kom këtë pako në mini TV-së. Po, tash apëdëmë zgjotë dhe një atre mui? Kërës ka dënë, se garantë, e ki ofër, dhe me thonë, djetori po afruat. Mire një veshju me... Dhe me njëherë, mire një veshju me atat nimi të vë. Kur t'ju kontaktojnë, okej? Faleminderit dhe po që ditë mirë, tung-tung. Tung-tung, ditën e mirë, faleminderit. Faleminderit që vëmë. Përshëndesim shumë, ishte kjo banuri, i cili jetë në Belgjik, një qytetar, bashkëdhetar i joni, e i cili e ka Samir Ujkonin ofër, e të regë që është i afër Samir Ujkonin me ta, dhe elbisedën, s'ka qarë, se shqiptarë atë i ka, pa ja u bu me dorë, zdi dyti se neshë, tunga tjeta. Nitën po e shohem, në prapavive, e të ftuarat e saj, ato vë që janë duke bërë gatin. Me informu njerës të shikus që e kena një super make-up, Gondja kena me mësu shumë për e këti make-upe, po të tregaj. A po? Po. Edhe unë përkëm qef me boa. A e bojnë? A ne? Jo, unë jo. Unë e s'kam nevoj që. A, e kemi edhe një. Shumë jëmë kështë. Jo, prepil qysh. Mirë dita! Uj, ka njerë me dojt për vetës. Për shëndetje. Për shëndetje, mirë dita. Hajde, në që kamerën. Pa kamerë, si kanojna. Me kalë shu. O, Mr. Kulmi. Kulmi. Për shëndetje. O, të paskaro, Mjegullina, kresë paskaro. Qëshe? Mirë, se në e një mirë. O, kua kujta, s'pëshijët bej mjeglës. Qëra kujta? O, bra kujt, Shqiponjen. Hajde, Shqiponjen. Kujta në rëzik, në alëcin, 30 metra në alëcija kujta. Ja, 30 metra, pëse, sa kote i hypi, po qëfar 30 metra? Shpia dy kocet i 30 metra. Ka sa i kanë? Shqiponjen, e, milot që. Sko shonë, ma shumë se 15 metra, sko shonë s'ku rrëq. Pa dhe 15 metra, ashtu, a 30. Pa, i tashti ti si shqiptarë që jeti, pa ashtu pak. Plus minus, milat, plus minus. A ki pokur qëkën me nej katën, edhe i afrosh katunit, edhe e veta i kënë, i thu, sa është bre largë, përru një këtina, ta bujnë qërë një 500 metra, doli një 5 kilometra, gjithë. Të jone, mas më ta bu bajatë. Milot, për e mordë mas lufte me kërë kërë erda për Shqipni dhe unë ola që të të milot i thash, thash të dhe sa, thash, ku fini, thash me Kosovë,
sa kilometra, tha, që janë më në kilometra, tha, në skuptaj, tha, edhe një katëror, tha, ki me otu. Ashtë për qartë. Otë të kam parë, sa kilometra. Fajmë dire, shumë, hajte të regona shpejt. Gjermani? Kusho, në Gjermani, ose në venin ku jetën ti, kush është i famë shumë kështu? Që takosh me të, del me të, jo që del me të, po, që e përshëndit, e shë... Ska nevoj me konvi shqiptar? Ja, ja, shqiptar është, edhe po të tregoj me babën e ti këna përnu pak, edhe njof është babaj, dhe mon, djali Elioni që lunë ka lunë për Bajernin, tash është të njën Berlinin. Okej. Elion, Leon, Leon Dajoku. Leon Dajoku. Mirë, bukur. Po, e di, po më kujtojtë, zëtri Dajoku. Po pa të shqit një milion e gjysë për Bajernin. Po pa të shqit, e tash? Tash është Union Berlin, edhe atje ka pa transfermu Bajerni e ka pa qunë Union Berlin. E s'kina i Gjerman, kështu të famë shumë, s'ko Gjerman atë, jo, të famë shumë. E pa, Gjerman me një farë, po, që të këmë pat nejtë edhe këto, pat ka 7 për 7 gartin, u pat konë, Mileri u konë edhe këtë jetë, pat ka 7, këmë pat nejtë, bukur shumë e ta, po, ata kanë qenë një shku tash, e të për këta tritë, për momentës gjatë Gjerman që, është talent të shkanë Gjermoni, të në Stuttgart. E, kështu naj, në, a ko Gjerman, për shambull, a ko naj kompozitor aty, si një një, si madhi muzikës që je, a ko kompozitor, a ko naj muzikanta? Tërë besë që të në Stuttgart nuk e një, për muzikanta s'kom, edhe për muzikë fort se kom. A njoftoj edhe kalzona kushin ata? Për futbolera njof që ju kom për shumë dhe për muzikon të asë njof. Thasht se si një marakli i muzikës, thasht mës pëdina i kompozitur kështu të famë shumë. Për besë, jo, se ma shumë di, ma shumë di në Gjermoni ju merë me qështje komptore, me politikë, me qështë varpu, edhe me futbolë. Falimderit shumë, të përshëndesim, edhe falimot që jemi neve. Ajde, të përshëndesim shumë. Tung, tung. Prit një, bëne edhe një arë që buon një nëjnë të atje. Kujt, kujt, bëne. Kujt për fund. Kujta. Bra, kujt. Falimderit shumë. Falimderit shumë, shumë të përshëndesim. Ta meri ujkoni edhe Leon Dajoku, dy personat të famë shumë që i kanë ofër atë. A thua e ka dikush Abedini në ofër? Abedini është në Londër. Asë është dikun në Belgjika? Abedini, u, po, vëllam, Belgjiko ka Abedini. O, baj... O, Abedini, po, Abedini po, vëllam, Abedini po, po, që e se dite ajë personin për para që e patëm. O, Belgjik? Karan me, Belgjik, Belgjik është Abedini. Abedini Januzi, apo? O, dhe, Abedini Januzi, djali, baba i... Januzit, Januzaj. Shëfat me futbolistë. Djali Abedinit, kë Adnani. Adnani. Adnani, a kemi në ikon tjetër? Me marë, ma i famë shumë babas të djali, dhe pëse babas të ju në futbol. A kena në ikona? Alo. Alo. Mirë më nxesi. Mirë më nxesi. Mirë më nxesi. Unë e frasë nga Norvegjia. Hajde Norvegjia, si jeni? A bo me kamera, pa kamera? Valaj me kamera, i shkon mirë, valo, me nga përshëndet. Që vishë të thëmë grusë leti? A e po kujtën, kujta në mje gëllë që i kamerën e ti në dhëmë s'pelshen? Jo në salë. Ku? A në salën je? Hajde. Mirë, zëtrim, të regona ndërkohë dërë salë shonë kamerën. Që mos me humë shumë ko, sepse kemi edhe tjerë telefonës. Që, o, përshëndetje, përshëndetje. Bukur, bukur. Apo nanin? Ko ke regullu si na, apo dëgjoheme. Ja, mëse që televizorin, nale, nale azunin. O, kërë. Nale azunin televizorit, se nga ma frorë, rrë që aty, ma mirje. Që aty fëllë, për që aty vitë. Rrë që për televizorit më në shme nani, se është zoni pak ma... Një 2-3 sekunda, 5 sekunda, vjem ropa. Mirë, zutri, ndërkohë të regona, kush është ndonjë person i famë shumë, që ufë shqiptuara, po i huaj që jeton afër jush? Afro, mërë, afro, këtu del mangat. Hajde mangat, se s'po një është. Ta shkakuninit? Jo, hajde edhe mangat.
A vrëma dhe më gëtë, se si ka njërë, valojnë jo. Për besë për njërë, që aty rre, ullë që aty kom kryesin, a? Që ashtë, bre? Bravo, bre, rre që ashtë. Bravo, e, stajë e mirë. Ku ku për nëzët e paske, a? Për nëzët e paske. Apo në aninë? Shumë slabë. E, që ta është një mirë? Kom, që më superje. Apo në aninë? 10 sekunda, 10 minuta, s'ka që më që. Hajde. Tregëna ku shë personi ma i famë shumë që i keni ofën? Se nëzisht, kodër vëzja si janë të shumë të famë shumë, por nuk janë dukë shumë. Okej. Kush jenë ata? 1 kilometrë prej shpisë këso ku jetë ajunë. Po? Êshtë pronari një fabrike që prodhon akullore. Êshtë prodhu si por në rëmëzji. Oke. E ka kvalitetin me ndë ajunë. Që e ka kvalitetin matë njërë të akulloreve në Evropë. Në Evropë? I ka pasoni shumë ma dhe ka fabrikën 1 kilometrë të afrmeje. Qa njëri është ajtë? Qëfa njëri është? A të bjerë të akurështë? Shumë i thjeshtë. Përse ta jam dhe mi përmatë, që është shumë i së thjeshtë. Para disa vite ka posë andër, mi posë kompaninë e vete aerore. I ka ble 10 aeroplanë, se kemë edhe aeroportin afrë. 10 i ka ble? 10 aeroplanë. Edhe e shenë rrugë tër, e shenë rrugë, e shenë më halë të jetë. Edhe... Jo, nuk e shashur shpesh. Oke. Nuk e shashur shpesh. Mirë po, e ka provuat andrën, një vjetë. Edhe nuk i ka shku, i ka shqit aeroplanat, i ka hu 50 milion kruna, që do të thët 5 milion euro. Edhe andrën e ka, të mërë e ka... Realizu. Realizu, po... E ka u parë, normal, më merë me një kompani aerore nuk është parë. E tjetër, a keni në ikon tjetër ofër? Po, po, ka këtu njerës shumë që janë edhe të pasër edhe të famë shumë. Êshtë një qytet i vogë të ku jetë ajonë, i ka 100.000 banorë, është krejtë në deti. 100.000? Ka dhe shqytarë shumë. Po, kush është prej shqiptarëve të fanë shumë atë? Po... Thuj, jo në jam. Jo, nga, dëgjë, nuk me emën se ka që punojnë shumë. Po. Kanë firmat vetë shumë. Materialisht qëndrujnë shumë mirë. Ka dhe djeltëri që merën me futbol, që... Kanë ljudhën reprezentacionë të Kosovës, është avni Pepa. Në përgjësi, shqiptarët janë shumë stabilitë. Punëtorë në lajë. Faleminderit shumë, të përshëndes shumë, edhe të urej një ditë morë, edhe e paske në zedhë më në mirë, kuk e rahatu mirë, të në këshirë neve. Po, po, të zdo me zë situona e shumë. 10 minuta s'ka që qëma. Faleminderi shumë, të përshëndet, pola krejtve të familjes, shëshnis, krejtve aty, nga stafi programit më nxezit, ora 7. Tung, tung. Tung, tung. E mori më dhe një telefonat se du më që mësë në pjesën e grimit të mësë në ikë edhe kë grim të cilin e kemi. Ajde, kërën e kemi? Alo, Miloti rahatua. O, klasik shqiptarë, që ta shpërta të regëj, qësh është shqiptari klasik? Alo, alo. A mundi me bëhi e pak shte. Që tipik Miloti, hajde. Alo. Po inkuadrojmë. Mirdita. Përshëndetje. Nga Gjermania, Fazlija. O, a gja Fazli, uri me ditë lindja. Uri me ditë lindjen. U gëzofsh a gja Fazli. Rënafsh gëtë.
Faleminderit, bashkë juve. Faleminderit shumë. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime Hoxhi Fazli, shumë urime për ty. Hoxha Fazli, që shjetë? Na ki mungu që disa det? Aj, pasha zotën, edhe së me me modinin, edhe mos një tepru, ka pak në shumë rrën djeble, to po kanë që Ja, dhe në rani nga gjafaz lete. I kam do shu këtu, a po më nërë, së më nga më lidhën, pas po më nërë shumë, i kur, anë në zhërë të pak. Po, ata shu këtu a jënë të famë shumë, apo e kini? Ju për cili për gjithë dhe dhe ato, në kur anë në programin e ju. A gjafaz lete, shpesh, ku e në te, nuk të ashtë 2 minuta, në falë, Vesh ta shpejt, shkojna me ata me nga tregu kush është i famë shumë në rrethin ku jetën. Për besë tash në që qytetin ku jetën e ofër në vërve, e kryetarin e kam ofër të koshtin që të, ako me përshë bile shumë vjesë kur të në përbi. Si mund, si grunë, si thminë, si. O shumë lartë përshëndirë. Që ditë nga me tonë, shumë i thjeshtë, i urtë një dilë me bicikletë, përshkënë me bicikletë në punë, që ta e kam shtu përmënoj që e një, edhe që është i thjeshtë. Shumë mirë. Bëllë, njëre i thjeshtë, delë të fullë, përshëndetë, i krymë punë të veta me bicikletë, edhe qa. Ka njerë kur vjen uzrici me kjerë me morë. Po. Anërozuet në herë kënë njerë, ja, qysh kurte, gjithë qështu është i busjeshër, i sjelëshën, i urt, i mirë. Këtë dikë. E tjerë kështu njerë shumë të famë, shumë njëmë taku, po afer nuk i kam. A Gjavazle, të përshëndesim, të urojmë, Një ditë marë, festë sëtë, mledhe djemtë, mledhe nipat, mesat, këtë mledhe edhe sëtë është dita jote. A që fazë lirë, rëve që në njerë që ashtu të bojmë një foto bashkë? Rëve që ashtu? Ajde që ashtu një foto që ne bojmë foto në kamermoni. Alim derit shumë, mundësish me nga kopë mu, a që fazë lirë në milotin. Kja është a që fazë lirë pak? Derit. Busë që është pak? Ju përshëndes. Tung, tung. Falimderit. Falimderit. Tung, tung. Këtu pëmbyllim lidhjen me rubrikën Diaspora Threat. Mirë, unë përshkojnë ndërkohë tek Nita, e Nita është së bashku me dy mësafiret e saj, është Grimelia Arisa Mjeku, si dhe me një modele. Falimderit, Gjana, shumë. Që një fotët shtu, Gjankit? Tung, tung, milot, falimderit.